Atëherë kthehemi edhe një herë zhvillimeve të aksidentit të veturës me targa të Kosovës në lumin Lepens të Maqedonisë së Veriut. Regjia ma konfirmon se tani zotrin Bekim Aksuti, drejtor në Drejtorinë për Mbrojtje dhe Shpëtim të Maqedonisë së Veriut, e kemi gati në linjë të drejtpërdrejtë. Zoti Aksuti, përshëndetje nëse po dëgjon. Përshëndetje. Na tregot lutem më shumë fillimisht rreth aksidentit. Pra, mund të them që në këto momente prokurori i publikit vetëm se kryen hetimin përkatës në vend ngjarje, pasi që kemi arritur të nxjerrim veturën dhe bashkë me veturën kemi arritur të nxjerrim edhe tre kufomat e pajet të familjes së cila udhtonte dje dhe që ishte pjesë e aksidentit në rrugën e Blacës për në Kosovë. Atëherë, zoti Aksuti, si janë zhvilluar gjitha kërkimet gjatë asaj dite? Pra, edhe gjatë ditës së djeshme, edhe sot prej orëve të hershme të mëngjesit, ekipet të specializuara të Drejtorisë për Mbrojtje dhe Shpëtim, të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe mbështetje logjistike të armatës bashku me pjesëtar të Forcës së Sigurisë së Kosovës, pra njësiteve për kërkim shpëtim dhe të Policisë së Kosovës, gjithashtu edhe të vullnetarëve apo të asocionit të kërkim shpëtimit të Kosovës, por edhe të zjarfikësve vullnetar nga Çairi i Shkupit, të cilët do të kisha dashur veçanërisht të përshëndes të gjithë këta pjesëtar, të gjithë këta trima, të gjithë këta gjelmosha, të cilët nuk kanë hezituar për asnjë moment që të kërkojmë çdo cep të ujit edhe për skaj asaj që kemi pasur vërtet kushte klimaterike gozhat të vështira, do kështë a thënë në prurje e lartë e nivelit të ujt, gjatë ditës së djeshme e sot kemi pasur fat sepse nivelli ujt ka arritur pasi nuk kishte reshje, ka arritur që të bie dikun për 50 cm dhe kjo na ka dhënë një shpres se do t'i gjejmë shpejt. Edhe pse detyra, misionit gjithë dhe ishte që deri në gjeqjen e tyre neve nuk do të dërpritëshme. Ja, unë vetëm mund t'ju them që para prakisht neve kemi pasur edhe një trup tjetër të pajet në lumin Vardar, dhe ishin supozime që a kishte mundësi që një nga trupat e aksidentit të jetë edhe pjesë e kësaj ngjarje në lumin Vardar. Mirë po, tani u vërtetua që gjitha tre trupat e pajet në veturë, së bashku me veturën, janë zjerë dhe kemi arritur që të bëjmë identifikimin dhe më të që të kërim procedurat tjera dhe e tek. Zotri Aksuti, a është konfirmuar se vetura u përket personave të aksidentuar? Zotri Aksuti, nëse po dëgjojmë, po përsëriset e njëherë pyetjen. Na tregot lutëm, a është konfirmuar se vetura u përket personave të aksidentuar? Po, sigurisht, ju konfirmoj që vetura ju përket personave të aksidentuar. Atëherë, zoti Aksuti, ne venëmbete që të falenderojmë për të lidhje të drejt për drejt dhe gjitha informacionet që solet të në studio. E rrëmë gjithashtu ju përshëndes dhe ju falenderoj dhe juve si medium për gjitha mediumet qera që ishin prezent dhe që kënë shprehu gëndishmëri që të njoftojnë opinionin për këto ndodhi. Falemderit, zoti Aksuti.